Që ato trauma po mi rikthejnë, që ato balona kur po të shpërthejnë, "It's a boy!" Edhe gruja gëzohet se mo nuk ja shurdojnë. Edhe burri kur të kaltër të reshes syti vizvlojnë. Se unë për burra të hajrit nuk shkruj. Po fillojmë me të parën. Okej. Sa fëmijë jeni në familje? Katër. Qika, djem, qika. Inshallah, ju gëzon Zoti edhe me një vlla. Sa fëmijë jeni në familje? Katër. Qika, djem, qika. Inshallah, ju gëzon Zoti edhe me një vlla. Sa fëmijë jeni në familje? Katër. Qika, djem, qika. Inshallah, ju gëzon Zoti edhe me një vlla. Sa fëmijë jeni në familje? Katër. Qika, djem, qika. Inshallah, ju gëzon Zoti edhe me një vlla. Inshallah, ju gëzon Zoti edhe me një vlla. Inshallah, ju gëzon Zoti edhe me një vlla, dhe një vlla, dhe një vlla, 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 vlla. Ma shumë se hallat, tezët, kushërit, dajt, dajt e mamit, dajt e babit, dajt e dajve, dajve dhe ato gratë e panjofshme në autobus, as prindët e mi s'ishin zërë me ma bo këtë vlla. Qysh të bojë muni kur gja, veç pse s'ki vlla, qysh truni ju ka shpërla, kofshin burra, gra, qysh muj mëre kështu senet si në tik një ndo. E mu, që ato trauma po mi rikthejnë, që ato balona kur po të shpërthejnë, "It's a boy!" Edhe burri kur të kaltër të reshes syti vizvlojnë. Edhe gruja gëzohet se mo nuk ja shurdojnë. Që në shpi të babës nuk e kthejnë, që një karë në shpi s'un po e bën, hoxhallorin, mjek nuk e maltretojnë, ama burrin nuk e kontrollojnë, se ati langun magjik nuk ja kontestojnë. Unë që asaj grus ja ka i hallin, se ti që e ki pushtetin, ti let qaren, ja bër vetit, po qysh asaj në kry me ja shti që nuk ka ardhë këto këty me të maru fmi, qysh me kallzu që mas sekundit pas me plak të menu ty fmi, qysh me të maru mëre te. Po i sigur djali atë plakët burra gru? A nështë ka me dosh djali me burrë me të martu? Që atëherë një me auti ki me gju, po jo pse e gëzu, po pse krejt projekcionet para syve tu kanë rënu se hisën tonde, s'po bëj ka me trashëgu një gru. Fuck you.